I nderuar Zoti President I Republikës të Shqipërisë, Presidenti Nishani. E nderuar zonja Presidente e Republikës Kosovës. I nderuar Zoti Kryeministër I Shqipërisë. E nderuar zonja kryetare e Kuvendit. Edhe më të zbukuruar, por që na duket shumë I vogël nga prania e këtij deti njerëzi shqiptarie, të ardhur nga të tëra anët e botës, nga do ku ka shqiptar. U nisën nga të katër anët e dheut shqiptar, me çdo mjet e mundësi, me kuaj si Isa Boletini I pavdekshëm, por edhe në këmbë, me një marshim emblematik drejt Vlorës, qytetit historik të shqiptarëve. Kanë ardhur sot nga Mitrovica e nga Ulqini, nga Tetova e nga Prishtina, nga Gjakova, nga Prizreni, nga Podgorica, nga Dibra, Kumanova e Kërçova, nga Presheva e nga Çamëria. Është sot këtu Shkodra e Saranda, Gjirokastra e Kuksi, Korça e Lezhë, Tirana e Kruja, Veriu e Jugu zën dorë për dore. Kanë ardhur me qindra e mira edhe nga Italia, nga Greqia, nga Zvicra e Gjermania, nga Suedia e deri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi të gjithë pjesë e kësaj feste të ndritur e të papërsëritshme, që është festë e zemrave shqiptare. Një përshëndetje plot me mall, më lejoni t'ua drejtoj atyre që I kemi larg, vëllezërve e motrave emigrant që nuk mundën të jenë këtu me ne, por që festuan e do të festojnë shqiptarçe, në cilin do qytet të shtet të globit toksor, që sot na ngjan më I vogël se kur. Rof populli shqiptar, rof Shqipëria. Të dashur motra dhe vëllezër bashkombas, kam kënaqësinë të ftoj përpara jush për të bërë përshëndetje në rastit në këtë ngjarje dhe eveniment madhor, Presidentin e Republikës, shkëlqësinë e tij Zotin Bujar Nishani. E nderuar zonja kryetare e Kuvendit të Shqipërisë. I nderuar Zoti Kryeministër I Republikës Shqipërisë. I nderuar Zoti Kryetar I Partisë Socialiste të Shqipërisë. E nderuar zonja Presidente e Republikës së Kosovës. I nderuar Zoti Kryeministër I Republikës së Kosovës. I nderuar Zoti Kryetar I Kuvendit të Kosovës. I nderuar Zoti Kryetar I Bashkisë së Vlorës. I nderuar Zoti Kryetar I Partive Popullore të Europiane. Të nderuar ministra, deputet, shkëlqësi ambasador, të nderuar përfaqësues të familjes të Ismail Qemalit, Isa Buletinit, Luiq Gorakuqit, Ibrahim Rrugovës, Atem Jasharit dhe gjithë heronjve të shqiptarizmit. Të nderuar dhe të dashur motra dhe vëllezër, kudo ku jeni në trojet shqiptare dhe në mbar botën. Ditëlindja e 100 shtetit shqiptar është ngjarja më e bukur për çdo bashkombas, kudo ku jeton, në Shqipëri dhe jashtë saj. Të gjithë pikërisht sot e festojmë mes nesh të bashkuar, të lirë, të fortë dhe me miq të shumë. Kam nderin dhe privilegjin t'i ndaj me ju këto qaste me anë të këtij mesazhi. Qaste që ndoshta zgjasin vetëm pak minuta, por që janë ndër më të veçantët për mua, ashtu sikurse për çdo njërin prej të gjithë atyre që kanë lindur në këtë vend dhe në trevat shqiptare. Për të gjithë bashkombasit, kudo qofshin, për çdo njërin që krenohet me rrënjët e familjes shqiptare, për çdo njërin
që shpalos me dignitet dhe krenari shënjët më sublime të kombit ton, flamurin ton kombëtar. Prej luftrave të kastriotëve kundër otomanëve e deri më sot, simboli ynë, shenja jonë bashkuese, ky flamur, të cilin sot në këtë 100 vjetor jemi mbledhur ta nderojmë, ka bërë një rrugë të gjatë. Gjatë kësaj rruge të mundimshme, ja kemi arritur nga flamuri ynë të mos lahemi, flamuri ton t'i dalim zot. Na e kanë rrëmbyer flamurin dhe o kemi marrë përsëri dhe na është bërë më i dashur. Kam provuar të na e qerin, të na e grisin flamurin dhe si kemi lejuar. Jam përpjekur të na zhdukin flamurin tonë, duke u munduar të na bindin të harrojmë. Dhe ja kanë arritur ta zhdukin për ca kohë, por e kemi nxjerrë përsëri ne nga hiri i arresës. Kanë arritur të na endotin duke ndryshuar, dhe e kanë ndryshuar për ca kohë, por përgjithmonë s'kan mundur ta notin e ta ndryshojnë, as ta mposhtin, as ne dhe as flamurin ton. Dhe ja ku e kemi sot atë krenar duke u valvitur. Historia e vendit ton, në faqet e saj të shkruara e të pashkruara, dëshmon qartë dhe bindshëm për gjakun e vlerëtur, për sakrificat e pafundme dhe mundin për të mbërritur në ditët e lavdishme të mëvetësisë. Kur ëndra do të fillonin të bëheshin realitet, kur shpresat e shqiptarëve do të fitonin të drejtën e jetës. Dhe sot, më shumë se kur, ne po jetojmë ditën kur kujtojmë dhe nderojmë punën, vlerën, kontributin e burrave të 1912-ës. Me respekt, me mirënjohje të thellë, me kurajo për të pranuar çdo kontribut të çmuar, të çdo adhetarje patrioti që bëri të mundur mbërritjen e ditës së madhe, shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, ne kujtojmë dhe nderojmë ata që na bën shtet të lirë, që na falën dinjitet kombëtar dhe krenarinë e të qenit shqiptar. Sot, 100 vjet më vonë, më në fund, ne njohim një për një të gjithë emrat e firmtarëve të aktit të madh të pavarësisë, pa turpin e fshehjes së qëllim të një pjesë e syresh. Janë 40 patriot, intelektual, adhetar nga të gjitha trevas shqiptare, që firmuan në aktin e shpalljes së rrugëtimit të lirë të Shqipërisë. Është nder dhe krenari për ne që sot të nderojmë secilin prej tyre dhe të gjithë shqiptarët e ndershëm, që nuk u prapsen nga rreziqet që imposhtën dasit fetare krajinore, që besuan në ëndrrën e tyre të madhe e të guximshme, e që me përkushtim ju përgjigjen thirrjes të atij viti të madh. Sot ne kemi me çfarë të krenohemi. Nuk është më një vend i boshatisur nga vlerat dhe kujtesa historike, apo me fotografi dhe dokumentat të fshehura dhe të falsifikuara. Ne nderojmë Ismail Qemaj Vlorës, burrin e madh të kombit shqiptar dhe fistikët trima që u mlodhën kokë me ta. Nderojmë çdo dëshmor që flijoi jetën e tij për Shqipërinë. Në këtë 100 vjetor të lavdishëm të zgjimit ton dhe të flamurit ton, përulemi thellë para tyre, duke kujtuar me respekt të madh sakrificat sublime që prej shekush për këtë flamur shqiptarët kanë bërë. Përpjekjet e papërfytyrueshme, të mira e mira martirëve, lodhjet e tyre, syrgjynosjet e tyre,
pasurit që shkrin, jetët që dhanë për këtë flamur, kjo ka qenë një rrugë gjatë dhe e vështirë. Një vend i vogël si Shqipëria, po thua i papërfillshëm në hartët e fuqive të mëdha, prej synimeve shoviniste të shteteve fqinj lagëtar, nuk u rrëzua, nuk u shua, u mbajt fort, u ngrit në këmbë, u shqeu me gjakun e vetë ëndrrën për liri, shpresën e madhe për pavarësi, sepse pati bijë të mirë, që asnjëherë nuk u ngritën kundër një vendi tjetër, thjesht deshën dhe mbrojtën trojet e tyre. Sot ne kemi ëndra dhe shpresa të mëdha. Shqipëria e sotme dhe ajo e nesërmja janë vazhd e ngritjes së flamurit në Vlorë e 1912-s. Si krijesa të zjarta ballkanike, energjike dhe shpërthyese, ne shqiptarët dhe flamuri ynë nuk mund të ekzistojnë ndryshe, veç se në simbiozë me simbolin tonë, me flamurin tonë. Si të tillë, ne dhe flamuri ynë jemi të pandarë dhe të pandashëm, si materia dhe mendimi, ideja dhe veprimi, si toka dhe qielli, trupi dhe shpirti jemi një me flamurin dhe me të gjithë së bashku. Flamuri ynë është nga më të pastri. Në asnjë rast të historisë, flamuri ynë nuk i priu asnjë kushtimi, asnjë shkatërrimi. Flamuri ynë na është dashur ne, dhe ne i jemi dashur flamurin, si simbol mbijetese, si çimento bashkimi. As pak për t'i rënë në qafë kur kujt, vetëm për të ndihmuar njëri tjetrin. Flamurin ne flamurin, edhe ne, edhe flamuri Shqipërinë dhe Shqiptarinë. Të vazhdojmë të mbajmë të pastër e të paprekur flamurin tonë, simbolin tonë të shenjtë, udhëndriçues dhe bashkues. Ashtu si dielli ndrit dhe ngro botën dhe mban gjallë jetën, ne na ndrit, na bashkon, shpirtrat na ngro, rrugën na e tregon ky flamur që kemi. Me pamje frymëzuese, me ngjyra egzaltuese, nga më të vjetrit, më krenarët, më madhështorët, më të bukurit në botë, është flamuri ynë. Si president i një vendi të lirë dhe demokratik, më shumë se kur, pranë familjes europiane, ju uroj, gëzuar festën të gjithë shqiptarëve që në këto 100 vjet, një pjesë e jetës së tyre e kaluan të privuar nga e drejta e parë të velore nga liria. Gëzuar festën të gjithë shqiptarëve në Kosovë, në Maqedoni, në Malinezi, kudo ku janë në botë, që kanë shijuar ditën e madhe të lirisë kur shëmb muri i lartë i diktaturës. Gëzuar festën të gjithë djemve dhe vajzave, 20 vjeçar, që linden në liri dhe sot jetojnë ëndrrën që nuk e jetuan dot të parë tanë. Gëzuar festën Vlorës heroike, gëzuar festën të gjithë shqiptarëve dhe gjitha treva tona. Qoftë e bekuar kjo ditë për gjithë shqiptarët kudo ku janë. Roft Vlora, roft Shqipëria, roft kombi shqiptar. Faleminderit. Ju ftoj të nderojmë himnin kombëtar të Republikës së Shqipërisë. I'll invite you to honor the national anthem of the Republic of Albania, please.
Fjalën e ka Presidenti i Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia e tij zoti Presidenti Nishani. Të nderuar President të Republikës Kosovës dhe Republikës së Malit të Zi. Të nderuar kryetar të parlamenteve të Republikës Shqipërisë dhe Republikës Kosovës. Të nderuar kryeministra të Republikës Shqipërisë dhe Republikës së Slovenisë. Të nderuar zëvendës kryeministra të Republikës Maqedonisë dhe Republikës Kosovës. Të nderuar ministra, deputet, të nderuar përfaqësues dhe drejtues të komuniteteve fetare në Shqipëri dhe Kosovë. I nderuar zoti kryetar i Partive Popullore Europiane, të nderuar kryetar të partive politike, të nderuar miq e të ftuar, të dashur motra dhe vëllezër shqiptar, kudo ku jeni dhe jetoni, gëzuar festën e Pavarësisë së Shqipërisë. Distinguished President of Kosovo and Montenegro, distinguished Speaker of the Assemblies of Albania and Kosovo, distinguished Prime Minister of Slovenia, distinguished Deputy Prime Minister of Macedonia and of Kosovo, distinguished ministers, parliamentary members, excellencies, ambassadors, distinguished President of the European People's Party, honorable representatives of the religious communities, distinguished leaders of the political parties, distinguished friends and dear guests, dear Albanian sisters and brothers wherever you live. Sonte jemi mbledhur për fest, jemi mbledhur për gëzim, për të kremtuar 100 vjetorin e shtetit tonë. Prandaj unë propozoj le të bëjmë diçka të ndryshme, një përjashtim nga fjalimet formale, le të mburremi pak. We are gathered here tonight to celebrate and to rejoice about the 100th anniversary of our state. Let us do something different as an exemption from the formal address and let us brag just a little bit. Nuk është mëkat të mburresh një herë në 100 vjet. It is not a sin to brag once in 100 years. Shteti ynë është 100 vjeç, pra ajo i vjetër. Por ne dhe historia jonë jemi shumë më të hershëm se këto 100 vjet. Ne jemi bashkëmoshatar të njerëzimit. Jemi milenar. Our state just turned 100 years, hence it is not that old, but we in our history are much more ancient than this centennial. We are peers of the same age with humanity. We are millenniums old. E vërteta është se gjatë ekzistencës sonë, ne shqiptarët nuk është se kemi zbuluar gjëra të mëdha, apo ndonjëra nga mrekullitë e botës, por kemi rënjë pellazge, histori i lire, me mbretër dhe perandor, që ndikonin rrjedhat e historisë antike. The truth is that during our existence we did not discover great things or any of the world's wonders, but our roots are pelasgic. We count upon Illyrian history with kings and imperiors who influenced the flow of ancient history. Kemi gjuhën tonë, gjuhën e mrekullueshme shqipe, që është nga më shpreset, nga më të pasurat, nga më të zhdërvjelltat, nga më të bukurat e të gjithë gjuhëve,
Dhe si që tashmë e provuar edhe shkencërisht, gjuha shqipe është ndër vendet e para të klasifikimit të vjetërsisë të mbi 6.000 gjuhëve që sot planeti ynë shkruan dhe flet. We possess our language, the wonderful Albanian language, which is one of the most expressive, richest, free-flowing, and prettiest sounding of all languages, as it is already scientifically proven. When it comes to its age, the Albanian language ranks among the first in over 6,000 languages written and spoken by our planet. Kemi qenë, jemi dhe do t'jemi vigjilus të rrept të qytetërimit perëndimor, të cilit pavarësisht trilleve historike që hera herës na ka ndarë, vetvetiu i përkasin. Në tokën tonë, ku kudo të gërmosh, qoftë edhe 1 metër thellë, gjen diçka antike, dhe ku mbi çdo maj kodre ka një rënoj kështjelle, ka dëshmi të sigurta të qytetërimeve të hershme ekonomike, kulturore dhe artistike. We have been, we are, and will be hard guardians of the Western civilization, where, regardless of the historical trails that time after time have separated and partitioned us, naturally we belong to. Wherever you might dig in our land, even a meter or a foot deep, you might find something antique, and where on every hilltop stands tall and proud a castle and its remains, where there are sound economic, cultural, artistic proofs of ancient civilization. Të parët tanë kanë qenë luftëtarë të shquar në të gjithë botën për trimëri, besë dhe inteligjencë. Mesjeta jonë është plot me kontër, princa, pashallar dhe dietar, me bëmba nga më interesante. Jemi heronj të luftrave të panumërta mbrojtëse. Kemi pasur edhe Robin Hoodët tanë. Kemi jo një, por disa net të Shën Bartolomeut. Kemi autor veprash madhore kulturore. Përkthime madhështore të veprave letrare nga më të rëndësishmet e planetit në gjuhën tonë janë bërë nga mjeshtrat që I ka zili bota. Our ancestors were fighters distinguished all over the world for their bravery, word of honor, and intelligence. Our Middle Age was abundant with counts, princes, pashas, and other scholars that accomplished some very interesting deeds. We are heroes of numerous defensive wars. We have had our share of Robin Hoods as well. We have gone through not one, but a few St. Bartholomew's Nights. We possess authors who have produced major cultural works. The majestic translations of literary works from the most important ones of the planet have been transformed into our language by the masters envied by the whole world. Kemi gëtën tonë, Lazgush Poradecin, ndër shkrimtarët e gjallë me përmasa botërore, më I madhi prej tyre është Yni, Ismail Kadare. Kemi edhe Neronin ton, diktatorin komunist. Jemi pjesëtar të aleancës mbrojtëse më të fuqishme të botës. Jemi kontribues në eksportimin e paqes në zonat e nxehta të planetit. E tërë historia jonë është histori fluturimesh dhe rrëzimesh, të pafundme, pas të cilave rrëzime gjithmonë jemi ngritur, gjithmonë më të fuqishëm, gjithmonë më të freskët. Fluturimi, rrëzimi, ringritja dhe përsëri fluturimi, e përsëri rrëzimi, e përsëri ngritja, në një spirale të pafundme vuajtjesh të lahtarshme dhe sakrificash të paimagjinueshme,
është qelësi të kuptuarit të mbijetesës tonë. We have our own von Goethe, Las Gush Poradezi. From the living worldly renowned writers, the greatest one of them is ours, Ismail Kadare. We have had our own Nero, the communist dictator. We are members of the most powerful defending alliance of the world. We serve as contributors in exporting peace to the hottest spots of the planet. Our entire history speaks of countless flights and falling downs. And after each fall, we have always gotten up, always increasingly stronger, always increasingly fresher. The flight, falling down, getting up once again and then taking off flying, then falling and then getting up, an endless spiral of terrible sufferings and unimaginable sacrifices serves as the key to understand our survival. Po të meta, a kemi ne? Sigurisht që kemi. Po ashtu si gjithë të tjerët kanë të tyret, kemi edhe ne, grindavecët tanë, shërgjin tanë, dembelët tanë. Por e meta jonë kryesore është se jemi pak dhe trualli ynë është i vogël. Kështu thonë tjerët, se për vetë ne, vogëlsia gjeografike dhe numerike nuk është as pak e metë, apo munges, por luks. Luks, se ne nuk jemi poqe prej balte, por gotë qelqi kristali. Nuk jemi ujë ngrohtë deti, por ujë i freskët burimi. Ne shqiptarët kemi një avantazh të madh. Ne nuk I bëjmë keq askujt. Do we have any shortcomings or flaws? Of course we do. The same way as anyone else has. We have our quarrelsome, our troublemakers, our lazy ones. But our greatest flaw is that we are small-numbered and our territory is small as well. That's what at least the others say, because to us the geographical and numerical smallness does not present a flaw or shortcoming at all, but a luxury. A luxury because we are not a pot made out of mud, but a clear crystal glass. We are not the warm sea water, but the fresh flowing spring water. We, the Albanians, enjoy a great advantage. We do not harm anyone. Por, edhe kur bëjmë ndonjë të keqe, atë të keqe ja bëjmë vetes. Thuhet e përsëritet më së shpeshti prej vetë nesh, se e gryejmë shumë veten dhe në çdo gjë jemi të fundit. A është e vërtet dhe a ndodh për fajin ton? Unë them se është një lloj kuptimi e vërtet, por nuk mund të konsiderohet e met dhe nuk është tërësisht për fajin ton. Ja një provë ilustruese. Fill pas shpërbërjes së perandorisë osmane, kombet deri atëherë të nënshtruara nga kjo perandori, sapo u ndjen të lirë, në vend që të bënin gjëra të mira e të mbara, menjëherë bën një gjë të keqe. Ju vërsulën njëri tjetrit, me egërsinë më të madhe, për të shkëputur copa. Viktima e parë, kriminale e kësaj kacafytje me pasoja të rënda, deri në ditët e sotme, jemi ne shqiptarët e pakt dhe Shqipëria jonë e vogël. But even when we commit any wrongdoing, we do it upon ourselves. It is said over and over again, mostly between us, that we erode ourselves very much and we end up last in everything. Is it true or is it our fault? I say that in a certain meaning it is true, but it cannot be considered as a flaw, and it does not happen entirely due to our fault. Here is an illustrating proof. Right after the disintegration of the Ottoman Empire, the nations that up to that time were subdued by that empire, as soon as they felt free, instead of accomplishing good things, ended up immediately right after that doing something bad.
They fiercely attack one another. The first victims of that clash, suffering from the grave consequences to these very days, are the small-numbered Albanians and our small Albania. Megjithatë, nuk dëshpërohemi. Se edhe pse kemi me pakicë disa gjëra, kemi me shumicë kryesore, energjinë. Përndryshe, nuk do të ishim sot këtu, të lirë duke festuar këtë datë të shenjtë. Nonetheless, we do not fall into despair, because although we suffer from the small-sized things, we have plenty of the main one, energy. Otherwise, we would not be here tonight, free and celebrating this holy day. Ne shqiptarët jemi jo pak të çuditshëm, konsumator të kanjos, dashuronjës të dalldisur, mbretër të vetes, që pretendojmë të kemi se i cili aeroportin e vet, se i cili autostradën e vet, se i cili spitalin e vet, se i cili prokurorin dhe gjykatën e vet. Po kështu jemi. Por dim edhe të përshtatemi. Dhe sigurisht që po përshtatemi. Dhe do përshtatemi për të bërë banor të denjë të shtëpisë së madhe europiane. We Albanians are strange enough, capricious consumers, mind-boggling lovers, rulers of ourselves, who pretend to have and enjoy each one his own airport, each one his own highway, each one his own hospital, each one his own prosecutor office and court. Yes, that is how we are, but we know also how to adapt, and of course, we are surely adapting and will be suitable to become worthy inhabitants of the great European family. Jemi vendi dhe kombi me dëshirën më të madhe për t'u bashkuar Europës. Kjo marrëdhënie ka që ngushtë e Shqipërisë dhe shqiptarëve me Europën, me në sfond viganët tanë vizionar shtetëformues Ismail Qemal Bej Vlorën, Faik Konicën, Eqerem Bej Vlorën, Fan Nolin, Ahmet Zogun e të tjerë, na kujtojnë dhe na bindin se sa të drejtë kishte poeti dhe që arsye madhore ka sot se i cili nga ne për të shqiptuar dhe njëherë me më tepër vendosmëri se kur fjalët dritëruse. Unë këtu jam e këtu do t'jem derisa malit bëhet hi e hiri mal përsëri. Gëzuar. We are the country and the nation that nurtures the greatest desire to join Europe. This close relation of Albania with Europe has in its background our state founding giants, Ismail Qemali, Faik Konica, Eqerem Bej Vlora, Fanoli, Ahmet Zogu and the others, and remind us and convince us of how right was the poet and what major reason stands behind each one of us when we pronounce once again, more determinedly than ever, these trembling words. I'm here, and here I'll be, till the mountain turns into ashes too, and the ashes into a mountain anew. Cheers.